Hapja e bazës aerore të NATO-s në Kuçovë ka ndikim strategjik në të gjithë rajonin e Ballkanit sepse siguron më shumë stabilitet dhe është një mesazh i qartë për të gjithë ata që tentojnë ta destabilizojnë Ballkanin perëndimor, kështu deklaroi ministri i mbrojtjes e Jug Maqedonci në RTK. Kjo ka rëndësi të veçantë për faktin që kjo bazë është vendosur në Republikën e Shqipërisë, dihen raportet e Kosovës me Shqipërinë, por është një hap i rëndësishëm për të gjithë Ballkanin perëndimor, është i rëndësishëm sepse jep më shumë siguri dhe frenon dashakësit që tentojnë të destabilizojnë këtë rajon, deklaroi ministri i mbrojtjes i Kosovës. Mes të tjera, ai tha se ky është një mesazh edhe për frenimin e influencës ruse në Serbi dhe është një siguri që NATO u jep vendeve që aspirojnë antarësim në këtë organizat. Ministri maqedonci më tutje tha se NATO e ka të nevojshme prezencën në Shqipëri dhe Ballkanin Perëndimor dhe në aspektin taktik të operacioneve. Kjo bazë jep mundësi aeroplanëve të NATO-s të zhvillojnë operacione edhe në vende të tjera si lindja e mesme dhe Mezdeu, theksoi ai. Ndërkohë, duke folur për situatën e përgjithshme të sigurisë në Kosovë, ministri i mbrojtjes tha se gjendja në këtë periudhë është e qetë, megjithatë sipas tij rreziku është shumë real. Rreziku është aty për shkak të dy elementëve kyç, siç është hegemonia e Republikës së Serbisë në raport me fqinjet dhe vendosja e njësive ushtarake të Serbisë në jug të territorit të saj. Pra 3 nga 4 brigadat e ushtrisë serbe janë të vendosura në rajonin jugor të Serbisë dhe i kemi 48 baza që Serbia vendosur në vijat kufitare me Kosovën dhe gjithë ky militarizim është kërcënim për Ballkanin Perëndimor, theksoi ministri maqedonci. Mes të tjerash ministri foli edhe për marrëdhëniet e mira që FSK vazhdon të ketë me Shtetet e Bashkuara, duke treguar se po vazhdojnë aktivitetet e përbashkëta, kur tha se aktiviteti i fundit ishte në muajin shkurt.